Kryeministri Edi Rama zgjodhi të mos bëjë asnjë koment për përjashtimin e Sali Berishës nga Partia Demokratike. Interesimi të medias në Selul Zimbash andoi që këshillën e tij për të vrarë babain politik, Edi Rama ju përgjigj me përgjegjësitë që Partia Socialiste ka për gjatë mandatit të tretë qeverisës. Partia Socialiste e ka të pamundur të shikojë nga lart poshtë, siç po ndodh në këtë moment ministresh, sepse përndryshe hum perspektivën dhe hum horizontin. Ne jemi lart, ne jemi shumë përpara dhe ne nuk mund ndalojmë të kthejmë kokën mbrapa, ta ulim dhe poshtë përpara se çfarë ndodh mbrapa. Ne do shikojmë përpara dhe kush do të bashkohet me ne për të shkuar përpara është ministar. Akuzave të Sali Berishës se ekziston një pazar me si dhe Lul Zimbashës për ta larguar atë, Edi Rama ju përgjigj sërish me të njëjtin qendrim, se ardhmja e vendit është Partia Socialiste. E shkuara nuk është problemi im, nuk është problemi Partisë Socialiste, nuk është halli Partisë Socialiste. Bashkëpunimi vetë është ardhmja e vendit. Kush është e shkuara, vetëm të shkuara. Ne jemi ardhmja. Dorën e bashkëpunimit me Partinë Demokratike Edi Rama vazhdon ta mbajë të shtrirë tani më pas Sali Berishën në PD. Ne vim në këtë kuvënd për mandatin tonë tret me dorën e shtrirë. Kjo është diçka që unë kam thënë qysh në kryeterës, pa marrë parasysh se si do të shkonin zhvillimet brenda Partisë Demokratike, dhe dora është e shtrirë për të bashkëpunuar në funksion të vendit, në funksion të interesave të njerëzve, në funksion të gjitha atyre borxheve që ne ja kemi popullit. Para gazetarëve dhe në pritje të dekretimit nga presidenti Ilir Meta si i mandatuar për të qenë kryeministër, Edi Rama u angazhua se do të vendosë një marrëdhënie të re me mediat. Shumë i vetëdijshëm që pa dashje, pa menduar se mund të kem të kaluar kufirin dhe kam bërë atë që nuk e bën kur, një boksier i peshës rënd me një boksier të peshës let, kam krijuar shqetësime për ju. Ju jap fjalën që do bëj çmos, që marrëdhëniet tona janë fantastike dhe që unë të jem në dispozicionin tuaj i urtë, i butë, i dashur. Në rast se kjo nuk do ndodhë në një moment, do ta dini që do të jetë thjesht gabim.